Po le ta fitojmë. Futu atë, shi që është një banor me Luizin. Ça po ti e Me bjondin? Do dalim me gjithë Luizin, bashkë të dy. Edhe e forta është ka hap kutin për jo, të nxjerr veten jashtë. Dëgjoj, e di që po është fiks, është fiks. Edhe shif shif çfarë ndodh. Imagjino me fut. Shif çfarë ndodh, shif çfarë ndodh. Me këna lojtar. E di çka ka për të ndodhur tumër. Ka për të ndodhur kjo mër. Jo, i Që Luizi është fut vetëm, e ka fituar rekorde, të gjitha e dim këto. Edhe do dali jashtë prej këtit. Është të merr me të nxjerr tan kola jashtë o burr, është turpi i Zotit, tani nejse. Shko tani aty. Jo. Jo, edhe sa shkova pyete. kalon me mura ujë. Po pyti, pyti. Pyti ti. S'ka ma që guxim janë të fortë ato. Po jo, më ti them unë më vlla, ti them unë. Po. A do e fitosh Big Ato Brother? fol Po, vetëm merro për pra- mirin e Selin, o vlla. Po Pasi merro, gjatë po. jetës flasin ato. Vetëm A, po si i fol? Mirin, Selin dhe Gimbo. Se fito Big Brother. Ore, bëj një pyetje. E di kur fitohet Big Brother? Si do E di kur fitohet Ore, Big Brother? vetëm jam kurioz. Shko atje. Bam, bam, bam. Ku me ato e? Po janë të lodhur. më. Vetë se mirë. Unë ty të kam frikë. Pse ata janë më dobët se ty? Sa mirë. Super dobët. Si Do më s'ditet, thënë, do më thënë plikenën ti e sollet e unë se është e dobët. si s'ditet me Po si argumentu. ta bëj, ta bëj lart? Si s'ditet Ta me ngrej. argumentu Ashtu si butonin, o menaxhon mirë, një mirë. Ta ngrej? Si O mund të mirë. menaxhohet një Si femër s'di- pa o mirë. menaxhueshme, këtë du. O mirë. Si, ej. Atë di Mateo. Po si se argumentove butonin dhe me që mos butoni ishte mos kalo vijën e kuqe se do të bi fort. Ja, s'është. Po jo, e kuptoj se s'është ajo. Po pse nuk e bën ashtu për ta shit? Ja. Jam koherent. Po lot ma keq më vlla. E ja, atë që du e maj këtu unë. Po dol blozma. Atë e di unë, jo ti. Fal. Natën.